Presidenti Bujar Nishani deklaroi nga Shkodra se për kanabisin do të thërras Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Nëse krimi kthehet në institucion, është problemi i madh, deklaroi kreu i shtetit. Pikërisht për shkak të marrjes së këtyre përmasave dhe të shqetësimit që tashmë është jo vetëm nga Agjencitë Gzbatuese dhe Inteligjencës vendit, por dhe ato partnere, unë kam vendosur që së shpejti të thras Këshillin e Sigurisë Kombëtare për diskutuar në lidhje me problematikën dhe mënyrën se si neve duhet ta përballojmë këtë sfidë serioze në vendin tonë. Çështja e kanabisit është realisht një problem. Është një çështje që lidhet me veprimtarinë kriminale dhe kanabisi ofron, le themi, vetëm kriminalitet, sepse konkurenca e aktivitetit kriminal pjell krimin tjetër. Duke folur në një leksion të hapur në Universitetin Luigi Gurakuqi në Shkodër, Nishani u tha studentëve se për të luftuar krimin organizuar dhe korrupsionin duhet vullnet dhe dëshirë nga të gjithë aktorët. Por dekurajohen shumë ku shikojnë se si ngjitet me shpejtësi në hierarkinë e asaj që bëjnë vendim apo ndërhyjnë në vendim pjesën e krimit organizuar. Dhe ky është një alarm të dashur miq që duhet na kapë gjithë ne. Dhe kërkon padyshim qasjen e gjithë aktorëve. Pas krimit dhe korrupsionit, një tjetër problematik ku tërheq vëmendjen kreu i shtetit është çështja e pronësisë. Sipas tij e ka ta ndisur keq në objekt debatesh politike dhe për reformën e drejtësi, çfarë është pa konsensus, rrezikon të mos funksionojë. Sepse nëse ne nuk kemi proces konsensual, ajo do kthehet përsëri në një betejë politike dhe mekanizmi nuk do funksionojë, sepse asnjë mekanizëm nuk do të funksionojë nëse është sanduiç përballë le të themi funksionit të grupimit politik edhe të aktorëve politik. Këto problematika janë pjesë e 5 kushteve që Shqipëria ka për hapjen e negociatave për antarësim, proces që kreu i shtetit shpreson të ndodh. Unë jo për retorik, por vërtet realisht e besoj që është një situatë pa drejt, nuk e meriton Shqipëria që tjetë një vënd më pas vëndeve tjera, edhe në kontekstin e reformëve që janë ndërmarë, edhe në raport se sa, si ka ecur procesi i zhvillimit Shqipëris gjatë këtyre 25 viteve të fundit, nuk ka asnjë lloj arsye që Shqipëria të ishte një hap më pas se sa vendet e tjera në raport me procesin e zgjerimit. Pra Shqipëria me kohë duhet të kishte hapur negociatat. Në qendrën e veriut presidenti u dekorua me çmimin nderi qarku të Shkodër, dhënë nga Këshilli i këtij qarku.